Ju e dini Tony Blair lidhi kontrat për çfarë? Për propagandë, për fasad. Dhe ka përdorur një nga rrjetet më të fuqishme. Rrjetin e George Sorosit, jo për interesat e shqiptarve, po për të bërë propagandën dhe për të mbrojtur krimin dhe korrupsionin pas kësaj propagande. Kriminelët në pushtet, ndërkohë që gazetat e paguara nga konsulentët e paguar shtrenjtë me paratë drogës, me paratë tuaja, me paratë korrupsionit të qeverisë shqiptare, trumbetonin reformat e mëdha të Edi Ramës. Ky ka qenë realiteti deri para pak kohësh. Por, si që kam thënë ditën e parë, e si që po ndodhë ditë për ditë, ky nuk është më realiteti, asgjë nuk është më si më parë që nga 18 shkurti i lavdishëm i lëvizjes popullore dhe asgjë nuk do tjetë më si më parë sepse qytetarët po marrin në dorë fatet e tyre. Fasada është shkërmoqur dhe po shkërmoqet para syve të gjithë botës. Mesazhet që po vijnë janë mesazhe inkurajimi për qendresën tonë, për protestën tonë dhe për qëllimin tonë final, zgjedhje të lira dhe të ndeshme.